cauze. Așa te duci. Sali ai namir. Nie, eu ciușe ne-ai neton mi-a nera. Dar bre ciușe na papata mai namir, ce tu vani? Po bre ce tu e coi na imi kurs kalivrit. Klas nuk livrit kurva lai, ce tu e ko. Hajde mas e pa dipro hec. Edhe mos e shkon këtë molla se sa dëmjavçit fara, të lëshaj. Se si mirën me, molla. Si mirën me, si mirën po. Shkoj ma. Po lash na një mjetë, se e bëqish. Pe bra. Në najmi më shkanë për ma bedi, ku të thotë, deshe s'deshe. Pa di him të qështë, pa di se ma ofër. Pa di hajtë. E nga më ti, aty, të di që ka morin ajo. Moja sa më nalë. A mori vesh? E une qështë mi a mojt. Ti moja ma të pështë. E ti qështë dhe mi a mojt? Une rafsh. O, ma të pësht, ma rafsh. Ti rafsh e kon gjithmonë, përsi u martu me ty që të rafsh e kon. A përdim, kur të vjetë mihrija të, që shja i mirë, mirë zënja mihrije, se një ranim, ati sa ma me gramatik, mëte, dëfja, që le ti plasë, zëmra le ti plasë. Mëndet mu mihrija që shje qysh me thone. Mirë thuj, që amë rajë thuj, mirë, këna prej pëstërëm thuj, këna prej pëstërëm, djali, ka bravo, djali thuj, ka bre, që se, që pe thuj që ti, maj thuj të kiri, që s'pidja, fjot, bravo, ke mjekësie, më thala, ke kry mjekësin, psikologjin, edhe jetë të përnu pëtlu si për e këtëre për s'për dënë, a për një, ja plot, a? Ta mësojmë një për ty të shka shka. Mu, e thuj, ke si qenë që kom posi këtu i ndyra, tërsele, në kanë dola në liza perfekt. Specat me hudët. Në plasëm zemë, letja plasëm. Specat me hudët ka nërë. Pa, letja plasëm zemë. Pa, Neymar! Pa, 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 shëm! Pa, Neymar! Pa, Neymar! Pa, Neymar! Ka dalë se mba një si e mi, ka dalë. Pa, Neymar, pa, shë! Hajde. O, që s'perra ka rezja. Jo, bre. O, kënoqa. Përqata. Përqata në jemi, përqata në jemi, është të kërë se të në gjithë kodë, në ke po që ka për në cjanë, dhe vihë janë njërë. Njërë. Njërë, ja. Që të e kodë të jërën? Kilo, ha. Sali, po mi që të. Po, që të me bon? Ami. Se do të mund lirë këtë pak, se këta e në artista, këta të bojnë hërë, të këta nuk mund është i me konë më hiqish dënë. A për këpëtën, dëhër pak... Për shka do me lyse? Qatë mëjë, dhe qka vesh pak hajtë. Këtë, ha? Qërë, ma e? Ha? Bosi të e të vikës. Shalë. Mija, mirë, mëshë, mëshë i fugat. Së për nani. Dhe dhe pak valena. Ha? Dhe, blirë është. Si Halloween e për dëkesh. A ta një mëjë pak. Dhe se këtë shkërë në shpejtësi, dhe më thonë. Bëllë, bëllë, nëmë. Së zdjeta në kushë është nëmë se a jetë ja o ne? Nështë, nështë, se për kam qefë se për minatë të cojna. Së për lyhen të është vartë. Për në me qëte e ke morë se si kështë morë kërë shumë. Ha? Ve qëte e ke morë se kështë morë. Ty bëse ko morë asë në për më ka qumë siti. Pa, i ngonë kësha oja më të fali më të fali më të fali më të fali. Pa, a dëshë që... Njerë që është për dretën, që është të qëtë televizorit për para, halë në se kene arë. Mirja i mirë. Mirja i mirë, për dretë. Si, mirja dërë, mirja dërë. Rea! Rea, do me rea, po pëse s'po kalëzëm, pëse për mërë më shafë, halë u rime. Krejt, mirë, mirë, platorin, vetë, musja. Mirë, musja në... Urime, urime, për të. Urime, urime. Nuzja ka shku në fakultet, është në dizerata. Edhe kje është fakultet! Mjekësi! Mjekësi! E ka lu që tash për e këtëre!
Po sfotue. Në padam për e këtyre. Burri vetë ja ka bje për mjekësi. Qa kishë për bërtet? Se për mdo kësë përnimi, përnimi. E rektuar, po për i ta me njëse e rektuar pjerëzojnë pëllë. Pa. Së përdëni, pa mirë. Mirë që shumë një? A një mirë në imi e krejtë, nusja, platëri e vete, që për bënja, që për dhënja. Shëqër, shëqër se... Valoj, në që atë mirë e për të ka... Aha? Na që aty të na e thamë, ku me shku dikun i na plokë, ta shmeri në sa në rria, tha, oj, non, tha, unë e përjë qaj këdush. Po, se e ka blje kjerën, dzere ka blje kjerën. Pa të blje aftë të bërë, si thash, aftë të busi s'ki këtë se në bërë. Po, edhe jemi më parë. Po, edhe të vjani që të notën e ka kënu ato aftë të busi me ty ti, thash kërën e nore të stanica, po, mëre, pasha. E lejen e ka morë, e ka morë lejen. Ane po, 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 ni. E ka blje dzere, s'thash Mercedesin. Me pare dhe veta, po. Po, pirun, po. Ane mirë, dhe sa të më tregoni edhe diqka, qfar kafe pënë, O, pasha zëti si... Omen, a do një turke, a do një amerikane? Unë e di anglishte, e? Ne anglishte. Qëfar e pe pente, qëfar e dush? Omen, që se kohë e pi anglishte. Anglishte pe duhe dhe une. Po, të nusa? Unë e të mesme. Edhe unë e një turke si të nërmijeme. Pje bret anglishte, shka hamomi pëndohësht? Ok, në regull, në regull. Pas pak i bi kofër. Qëpar televizion? Qëpar panese? Ti e brevi, që pas kanë morë haqë veresi, që pas kanë morë haqë veresi. Apo bajë roja. O Sali, o Sali, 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 hajte që të. O Sofi, hajda, po vjen që të. Ja, që ti e në të këqish televizion në zëst, që të rjallë për të du. Po që së maj na imi këtu më jo po pak. Që të vrinë, që të vrinë, të vrinë, se po do më shumë të pasë. Që ishë faqë u? Që sëlloj na imi këto me ju bo pa më dhe? Vjerë, vjerë, që tavëllina të të pasat dhe moqiqi, që që në sërë moqiqi, pa më në rita shpa hirë, të unë shkëm bini strefi. Mimoza, mimoza për shkëm bini, që shkëm bini krezit, se ma orë vetë në shkëm bini mimoza. Që, mi... Oj, non, si aprek, moj më se shkruji. Pa, pre, mimoza, mimoza, këm shkruji. Am pire? Je, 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 pa, pa. Je, që të Po, valla. Atë mirë, valla, e dilë, na. Po, dilë, valla. Mujtë atë më stofa, komplet. Vishkër biber që t'jatë me jo komplet. Pa, mujtë atë më stofa. Meske uve, shkur të koshin, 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 shkur të koshin. A ka që u shfarjet i mirë? Po, veç ju, këta, do kafe, i lëkve të këto ashtu, apëte, si lëkve të këtë njëta. Po, lidri, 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 mojku, mojku. Me qika? Jo, breveç vetëm, shkruje stresi, gili, pa gili, zi, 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 me lirin. Edhe këto, në zëjnë? Po, nëjzin. Nëjzin, a ka që në gjenë që ka kështu. A ka qitë në ikon këtëri, nëjzja? Po, e ka qitë ato. Shkru, shkru, shkru. Që ke ka posë me një me lërgjone? Valla artist, i mirë. I mirë, nëjzi, i mirë. E forte, vërtejnë. Në blenë në qëfar stresi, bo dhëna e për stres tani me morë. Po, pra, tajnë shkruje, shkruje tajnë. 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 Në bashkëpunim me tajnë, na? E ja, ja, tajnë. Kërgjë, tani me rinjurin. Tajnë, me që ke mas Mirin njërin, që ashtë të... Edhe Ermoni me shkëtë. Pa, pa, Ermoni sa për të zlohi. Sa për të zlohi. Shkruja edhe remzin se jem bëhurë se kanë thirë. Ma njëllë në Albonin. Jo, remzin nëmi nuk e shkrujim. Pse? A të realitin, bra. Pju, jo, remzin, mërë shkruje se ta vetë ka me thirë, se se në feje se kanë thirë kërë kanë pëjdi, pav. Shkruje se doshë me thirë, remzin shkruje dy herë. Dy herë, dhe dy herë, a jelë para ditë edhe mas dite. E ka i të shkru me që dorë me aksë. Pa, remzin, a shkru me dy herë. Ta dhe shkruje shtu plus, dihet me Halilin. Qështu, a shkrive Lula Mustafën, a shkrive, bravo, a shkrive Alban Skenderaj. Po, edhe në zemja po ban. Zemja? Po. Mirë, a? Mirë, valla. A kanë shu? Po, e kanë shu. Hajde, mirë, hajde. Ama po, veqe dhe një kafe diri sa të bërështë. Kërë të thonë, mi mirë. Shkotja tje. Kërë të thonë, kërë banes, më rezat si shpi. Shpetoni, si shpi. E ma hi, se e ka mirë. E ma shami. Jo, po vjen kese për jo lo vetë, dhe qështë. Jo, jo. Nuk kjo është për kryre, për kryre. Qëtë ma, qëtë ma, qëtë ma, qëtë ma.
Për kalë dhe sa jena në shpirë jeme. Qa për në me kje për të thëjë? O, o, sale, o, sale. Sofi, nusën për i kajt e ki? Ha? Nusën për i kajt? Nusën është e mështërën se rëmë i tradis e qita shkaror Prishtin. Në bajrë? Pa, se e mështërën kona ti kanë posë komplet le kolektive, ta kanë shumë i qira, ta kanë dërë mi tradis me të nga di mujtë i ti bojt këta pet hausat në banjes ka që i kanë në Prishtin, pet hausat. E këti kanë dikën 2.000 metra në kone dë veta me qire. Po, babën e ka avokat, për në të frëtë dhe në frëtë. Po, lovi të redi për në neoleks. Për neoleks. Në në vete farmacisja por. E ka banatër në vete marën i loqe, për i thotë, në loqe. Marën, dhe më thonë, këtë thëni qenë, thëni marë i komë, që jenë, që ato të në zërë jashtë. Që s'ka në fëmi, kështë me bo fëmi në në aftoj, po, po, me t'porën, shtëtë tërë në gjithë, po, që t'fizat bërë, dhe me thonë, ali vloko hajnë në spomje. Po, a? Ali vjerë, që rajë brame kjo, po që ali ka bo shpi, që ali ka bo shpi, ha? Jo, e bo me vore, oj, non. Qa s'paska, brezhin se sa s'paska. Qo se herë, oj, non. Jo, naj. Si filutër ta një tre, me në krejt për këto që veshërën të ulyve të ngjuja, nuk e di që bëkofe bën ushqime e rritë familje, është që shdëhet, krejt me në që lefterkësht. Për dhe shumë i sa dhe lefterkë kje dele shetite, a nuk e di që është kru e shpiz, bre të tri. A lule, o të mgjive të Jakob një pep që të, o një pep që të, ja morë, pasa që është dhe ju në tre. No, që të qëtonë, qëtonë. Cëllëm, Gjellë, gjellë për. Na imi ako shqit ka herë. Qysh? Që ta bori na imi ako shqit ka herë, mi të ty. Pa, me masin të rëjës. Hajde, miri se vallohi, nuk kërë me hongre me pi. Pa, hajde, ollë që të të bojnë një lapë një desë së stu pomba ti. Jo, ti, të hajde. Shka pi jatë, hajde se ty dhe kërë. Që to kafe turke për në abonoj. I kom të regu, po, e ka po. Ka sa vetë kom po. Pa, si në rusë se në ruaj Vala bre nga knash ma të emision. Po bre. Pa shas zotin në në pekqyri edhe ndjillën. Pa se pa bas kohre bre mirin që të. Ma bre mirin më zë për kohre. Pa se pa kohre. Qumë një moj mirin. Jo, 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 jo. Qumë një moj mirin. Jo, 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 jo. Qe s'ka nevoj se edhe njona është ka buat. Qo që kam këtë shyshe pas dy jaje. Jo, jo, si e në qashtë. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Katër zero i kondo për mirin, ja. Një minutë. Qështë të jemi, kardiovaskulare. Se mi rrimo në një që të jeti vetë, kështë të s'pobjeni bakal. Ty be dhe bakal kena, a pe dan? Ja, ja, s'pe duve, s'pa thëm dhe që përshë kësha dit me qilë, thëm me mshilë. Jo, s'ka nevoj me qilë. Ja, e më që një kope, e më një kope. Qere gëta me Gabriela që i këm posë në kariter që i vërsha? E me të rizarë, se që shumë të në herë. Ja, me di që është që të bojnë akohër, ty be në Pasha shpirtin, pa me desh bre, pasha shpirtin e nonës me di që e shprizin e zetë ka qika. Unë e që ora ikë. Me oreza. Unë e që ora ikë. Jo, jo, jo. Me oreza. Ne pse edhe me oreza se jo. Jënë jetë se ki, hina arës. E këtë dëshes. Shete për qohesh. I ki e në që në misanin. Jo, vejs nëse keni kohën ka nëzani, shpa me dreken me kohën. Nëse jo, se svidia me qitë qajin. Jë qojnë, as qaj, as kërgjë shte kope pipina, na këna orë me punë. Na kena orë me punë. A të qesë dhe qajin dhe i sa duhet drejla. Pasha... Ja, ja, e mësë... Pasha shpikë! Re, no! Mihri! U sinë më që beri! U sinë më që beri! Ane, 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 në regu, në regu! Se je për qëfar! Në regu! E! E! E!
Jo, nuk du bëk me hangër se mua më gjenë malë. Sos që konë, me s'ka zonë, a dhe që malë im ka marë mi u barë. E di e miri ka bëdjeni me kilë kësa? Po, me kilë. Kena, kena. Pa jo e miri se kjo, jo, s'ka nevojë sa dhe se... Nuk është kjo kësi grua në vite, kjo punën e koko. Po jo miri. Po dhe na bukojna. Ha, një për jo, s'ki se ki zërë, keni e misjan, keni me gjeru një kuptaj. S'ka lidhja. Jo, valoja, e. Ti veç ki më mkaldzu edhe sa orë rën. Në gëm, unë e veç e marë për një punë, se jë dini që ju du ma që pasha zëtin, na imin anër kërë e kumë pa që tu jem që e marë. Ti fatë mirë e dini. E, ti e dini ma në na imit ajkunin e duë se për një shërë një klasim ka me ta. Malin pas ka marë. Valë, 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 valë. A na imi për jetë marë që shërë. Bjen, e aj me hi pa kanë zëj. Këta shteti Selvjetin t'i pënje. Selvjetin me zinën e me qike me burë erë një ditet e na. E ja nesën për juve. Pse mbi hrija qështi, qështi, qështi qamër dhe natin për zinës. A ishtë la përë? Ja. A? Pasha zëtë! Vala hejë sot besaj. A Selvjeti Maja, aja, zagë se mbi hrija qështi, qështi, që shkuna ta. Pa si kërë me zinët nesën, vje leta, ljori ryba. Përre të as ke shafmi me qunë në shqitëra, as nuk ke shafmi me qunë në shqitëra, shërë, thash ka feskën, një këshisha ashave pota, ujtë kumlave, janë qita, kërë janë njëse Violeta, për Violeta, vallohi, ma taksit të eke. Ja, ne e knej. Violeta, për ma planshme. Lirëja e Shqipëris me gramatikë janë njëse. Qka për gjerë, ja? Ashe të thonej, bashkë në shtëra, për dhe, e dhe riva, për për të ratë që atë, mirë bëllë shkun. O, nuk është ku dy dhe qajshiu i malë që rotë si gjemë. Qajshiu fume, fume, pomë. Që e silke? Po, qëhë e dvinë, ato kërë kënje, aja zoha ma ato që kemi, po. Eva të ka të dhe dhe, aj se fitë një me hri me dhe diçka e dhe zgacin. Ha, eva të. Shtëje që shtëje psa të, ko i në këdule këdështë. Që të mu kam lirë. Se mi au këthy i smëjsa, mi e thonë qa mi e thonë. Po që shtë mi e shumë mirë mura. Mira, mi hrije, për mirë. Ja, këto jam të zonë edhe ty fartë kesh. I pasha zotë. Të më njoftë mu qëfar njeri jam, i kelon me folë kesh për mu. Jo, nuk falë që kesh, pasha zotë për ty kesh ja. Ja, ja, kesh për ty nuk falë që. Vesh të ishin, pëse mi hrija, pëse mi hrija të ishin apë din, e tani vazhde ishin lapa lapa. E tash, në e mbura dhe rinë. Edhe sa li mbor me... Pse qa jo pse? E, pa qa jo? Pse Miria hambu ka qka? Pse Miria vishë qa shtu atë qka? Pse Miria këna qa shtu atë qka? Ja, se ka livdu Violeta tha që shkënë në Mihria dhe Ljori tha qa që dhe aje riva. Që shkënë në Mihria tha këtësëve si prisko, së me mi janë qitë. Ja, ja, dishka tjetër. Se në vetë qa shtu. Zuj, si Mihria s'ka, mu vesh veshet mirë. Pa zeve e anisi. Pse aje fa? E tani, lapa, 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 lapa. Zena, se e ke pje, zena. Bashë është të që apë të ke kele. E që zena, se s'po kuptaj. Une, vish pak, një minut. Unë në raport me burin tam, jam shumë okej, jam shumë mirë. Shumë pasha, zërë të sa. Dhe s'ka përkush nevoj me bo asë edhe një pse. Jo. Se s'kom do në kërkua hapsirë. Jo. Edhe ja që s'piken këto pik. Në raport me familjen, në raport me familjen e tam dhe të burit jam fort, fort okej. Wallah, i e di. Me platorin edhe me tringen jam haloma shumë okej. Mirjen, edhe pa Mirjen. Edhe qka ka këtu pikpytje me... E qa me minati, tani edhe më thatë Mustafa, që shëqur mas një avdite. Gjo, ta, ta, ta. Hajde, hajde, Zahija, kumëria më qa me minati me tesimin, kumëria me dheft. Kumëria në aja, ka marrë të djallë, a vajzë. Kumëria në aje Mihrija i Sefia ke po atë miri hesh ma tapa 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 tapa. Mihri mu ka fëri qëtë. Isha Allah është që kje një tja e nuk këna i thota në dishka se si kam rrët me dik. Për ka dhe e e rrët. Dhe jesë në shnosh neve. Ma mirë thash, ma mirë thash, dhe vesh ty. Ska më nevojnë me fulmë në aimin e me ke. Me ty. Me ty, ma smitër, ha? Për qka, se s'pikin? Jo, ha? Jo, ma jo, pëse s'kina ku qëmë shafë ma... Ma s'përmë nga kërë. A gja sali ku qëmë shafë nuk kena në asha me kërë. Ta një qua dhe qëndrita me labin, ha? Qëkini kafe? Qëkini kafe me labin? A i qua? Po, her? Do s'ti jam? Po, a i si ur, ta dhëm për... A i ti se fiti e një e sene që pa ta mërë menja braje me hri. Kuhinje ku du në me? Se me një kuhinje ku du labje? Për lobit më se këpri, lobit! Lobit! I nisë nishe! Bravo! Jo, ta që i këtë vesh! I këtë vesh! Se më kam një pa! Aje që ndrejt dhe që kërë kësa më i ke vorë, ja bon, jo lap shuj, jo lap shuj se nuk kam një jatë. Nuk shuj ke lobit? E ke kështil menin, që i ke kështë bo, vish kështu e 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 k
Po, shtirti. Vishni minut, vishni sekund, une se kom asni problem me kërkone. Po, jo, bre, asa ta nuk e kishin me ty. A ty dhe veç interesejke. Cka? Veç interesejke. Pse se ke thire në zim? Ha! Që ne pedi se se ke thire. Une koron a pli. Ku pedin ti pse se ke thire? Une pedi, une thash. A je ka po thijes. Mas pari nuk ka thirë kërkën për jatisa, as të këtyra i kërën. Ma shumë ka thirë familjar, mi që sane. Ndarë së me mërë dë zëtë, të ti kjo shumë falë. Bële lisën e këmë bomë. Po, e pomë, e pomë. Në mërë ka shumë. Në mërë që kam kalëzua na imi, tha këna me bo lisën e mërë. Po, se se po përvendua, në mërë. Në mërë se ka po na imi, në intervjistë. Po, në intervjistë. Edhe Halilin. Po, po. Edhe po. Hamzën me, me gjithë nusën. Po, po kaldej, që kja, që kja, që të më bërë. Da, pa bërë këpun, që kja. Po, shumë mire, pas këni ditë përgjigjen jo, që ka ki, që ka i një fryjnë, po, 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 zema qaj vazër, je se ka thira ne, thash, thash, Allah, Allah, që ka s'ni njeri. Po, më në vone, A pe donë edhe dhe? Se pe jak shpirë që ke. A pe donë edhe pak ujë? Ja, ja, bëllë. Se tash ku po më duke, ja ka hypë. Ja ka hypë tensioni, ja ka... Ja ka hypë salihi. Pa i valo, hevesh me hypë tensioni që të tërkosh shka poskur. Ha, në shqe që ka ndonë. Qëve, na me doktorin shpe, kemi një loj gjysë në barnatore në shpe, nëse... Jo, me të shoshe pika të sive, që a ishtë samo tensionin. Që kja zjartikësa, që ka një për zjartikësa. Pa, O ne mai lodra kur të mbin fëmija, kur të mbin fëmija, kur të mbin fëmija, luj me ta. Bravo, qëre tali me thëj mihrija janë e knejt. Qe, bëk për, kafe për, e shpis për, e naimit për, me të natpirat. Me të natpirat. Qe këtë banjës që pasha zotit si barnatore, pashte, pashte fshime, kon san heq. Qe, sanet me recepi ko. Bravo të kuft. A më do këtë, se që ta shakum njës me dyshu bishka, kur i përmi përmene dhe lullet. A i ke pashtë edhe speca ku mjën që aty? Ku me speca? Speca që aty në vazhne. Qa je me të thonë? Speca? Po. Valo. Më që një tërshia ta? Bravo të kovë, valo, se kjo vidimin ta mjëllën banes. Pasha zoti, bravo të kovë. Po, sali. Po. Fori, të najmi. Qa e najmi? Hajde! Hajde, ne gjithdemo për përra! Hajde, ne, hajde, se ma ta... Ma të shonë, se i këna pas një dhe në halë, si për kjo? Pa, hajde, ne! Hajde, ne! Hajde, folë këto, se! Hajde, të burra, ne! Pasha zotën, bani e sa shkret pa ty, ne! Ha? Qyshni e lahile! Uuu! Pa gjëllëte! Qyshni e, aje për i bërë! A u lodha që shka lodha, si e... Eri, a jam! Eri, a jo! Për dytën e modu të kam bashkë, taj s'pët dhe një herë, taj dhe bashkë. A, zëtë ka vjetë, taj në majhë një mirë të shirë. Nëmë që shirë, nëmë rrasë, nëmë, vëllë që e mirë, po... Po, në rajmë, që të shimë shpetone. Nëmë nëse më shumë të një shacirë një herë, për tani... O, këthim. Në hajmë që shirë. Mirë, fa në dirë. A, Ljolla që shka Ljolla. Jo, si e ti. Mirë. A je mirë apo Ljolla sa? Kanët ka parë. Sa finë, vete. Mirë, krejt rahatë. E pas ti... Po, qëtërim. Po, mëjtë e ka gjithë djori pas ka kalëzu dhejt, në ka po suprinë. Qështë e zbulum? E zbulum që ashtu me dreshemi. Më smoka. Shmoka? A qa të vetu? Valo, pasha zote... Pasha zote, vanje sa shket pa ty që... Vete mirë i qësë disa, ko naimi, ku lje naimi, ku lje... O që ta që ta s'po ka prit. Ma zi e mvike, o naimi mvike shumë kërë se unë atje t'u i bu kafe, të këta metën vetën këto dhe shumë pa mua abe. Vete qësh, a ke po njëri pazët shpije me naj, dhe qësh dike njëri që me bo... Këqër të pijin e këqër më të këtë pijin për fërën, u që unë i cukër të nalë të ajsa, fi, fërësha me cukër, dhe e mi dhja. Allah, dhja, po, pasha. Shumë kontrolu një sensë, ke kontrolu? Jo, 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 ti, pasha, shpirtin e nësë, a në ljuti, a për dhe një dreka, di shkaj thash, shumës, pasha. Mirë, dhe ati është i ka qika. Kë, që? Jo, Allah, thash. Jo, mërë. Se dhjë unë... Në ardhe me pun pasha shpirtin e nonsë në ljuti, apo hojnë a drekë, tani që s'shojnë thash... Pasha shpirtin e nonsë, nuk muj... E boni benonë. Nuk muj, me homër për jetë, jepë se herëm, që në nëjë përqëm herët, të tjetë pohojmë, shtot! Shtot e 5 vetë këna homër, se të krelon me duqa. Dhe dreken, se po qonë një atë herë. Valoj, njëri po pritetën e knaj, haj. Jo, unë delë gjumë i 8 natës, shkajnë vetë Sko kërgjë, tanë më në bi 5 minuta në doke që ka diqka. Shkaja 5 ka kërgjë. Së dhe këmorja stokën e këmpletë, që të ashtur ka.
A për dhe, me tatuan e nej, me tatuan, nes një janë e pëtar shenë vitila të naon. Jo, shërë, sa na me mjësi i dhojnë menopauz. Ha, menopauz? Ja, ma menopauz e t'vesh pauz krejt. Jo, unë ju kësha preferu diçka. Oshë shme, shpini të dytë në kokër shpins. Ta ne? Edhe pritni. Pa, nej na orë me një problem, problem, ja, pina orë me një puna i thame dhe një hris. Pa. Më thonë s'kret jeshtë... Po dhe shumë konfejesi, ka të një dirë për të arsa. Shumë t'ja konfejesi. O, dhe po, po që vish pak t'ka dhe? Mos për pengoj, Miri. Jo, ma që farë që. Që ftesa. Shë, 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 shë. U pasha shpirtit. Jo, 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 ashtu, jo, ashtu. Qishme? Në qëtë shto penalt, penalt, me nxerë penalt. Dili hosh, mrena, kjo është mendzirë. O, nalë më jama. Që përshu që kanë të amprishtin karabëta dhe tesat? Ja, jo, nuk jenë bashkë karabëta. Vesh me konë më madhonë mu, dhe i tash e kësha në zirë. Tash na imi, vëla. Vëla, lojfe. A pja na imë? Na imë bërka da, na imë më shukë. Se kjetë dhe, në përshë? Dhe shkon t'i fresh. Ama? Na? Tash o me të veçanat me jashkru, tash o në dhe resat... Qërë e mërë ku? Tesat bërë dreka, ti jatë i kretë në paketi kom hazër, ja u qënë kretë në këtarve. Që me ftesa, remzijes, ku ka ka këtë pusë, ja kanë dhonë pusë, ju mërë... Mahmutis ja ka që? Mahmutis ja ka dhonë. Që ftesa, dhe më thonë tash përdojse, mja dhonë kretë. Që ftë qërë e re? Që nash nosh Hane e më delke Halili, hane e më delke Aure Mzija, këne e mirë janë në Allah komë. Që thanë me mihrije që ti nuk full me Miranda Hasoni në ashtë e vëteta? Pse me i përçkepi fjallë shtë? Hasoni, po Hasoni. Hasoni, Hasoni që ka pa. E me dënë Allah që kirat për tërë? Shumë bukur. Mire dhe me dënë da? Për mrekulli, po. Nuk mund është me gjithë asë një emën në estradë që une nuk i kam raportet e mira. Pse mëre për shkepi fjallë kështë? Po shkepi gjithë s'ka në shkepi fjallë. Që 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 ta në gjithë, ti që ke fjallë? Që, ta në gjithë e mihrija. Po dikur që e më nëjtë këta së mija kallë dhe kërshke. I ka qitë tha mihrija tjesha të në tërë tha, a ordë, kështë thanë, Gili, Sabria Ermali edhe Ljulja, motra Mustafa. Tëra kanë morë platërit majicat. Ta shpa, morë për sërmolit të kipisa është i madhë. Na morë për sërmolit të kipisa është i madhë. Nuk është të vëti. Saka, përse që shë rajnë njerëzit? Rajnë, valoj rajnë si ju me këti keni mirë. A vaj, mëse më shë vajnë sali se kështë... Valoj më në të shikë me pranë unë qëtë nusën. Në mërë e kanë shti, o nejmë, që në mërë e kanë shti nusën në mes dojnë me trantë. E, trantë është? E, trantë këtë po! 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 E, trantë Dhe po funksionani, ha? Mihri, kur t'ja njësë mu rrej me tula, me te furta. Ka pire ma shumë, ka... Kja? Ja, në kësijem, ja, në kësijem, valo, ja, valo, ja. Ja, ka shumë mirë. Po, bre, dhe shka në sëbim. Në e bre, dhe shumë, laf. Kja ta ka qi, ka i qyra, ja. Mirë, që ta është dhe one me sahate, ka? Mirë, për që... Jo, valla, jo. Ja, rrim që ta ka që nga dhe vonë, ma. Pasha, u, pasha, gërë, na pëqumi, se pasha zotis mëj. Prit se e kena edhe një metod tjetër, halamat mire, dhe matë shpejt në rase juve për ju ngudet. U, pasha zotis du. U, e këtë që thiri restoranin me telefon edhe na i gjetë të dera. U, nuk du, da mirë. Për që më kalzane, apo do një pizza, apo do një... Qërë, gërë. O, pasha zë... A ti prit një kacika dhe të bua. O, nuk du ma loas kacika, që shme i bebi hi. Valoj së mëj. Kacika edhe 20 minuta nuk bua. O, nuk mëj. A pizza të dhe për 10 minuta mi. Ka pepenëm që edhe shta uj? Jo. Jes bërë. Ujtë e kësojnë a jetu e pi. Tres. O, ma. Këtiju në si me pikja. E, na përqime. A pi prit një kacika. Sa i presëm kacika, të presëm autobusin. Na të qoj. Va, dhoni ju kësa. Pa qo, me mirë jesë. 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 Pa qo, na për veti hajmë drekë. Në kohën e drekës e kena, edhe nja 20 minuta. Valoj s'me. Ja, ja, falimi e shumë. Jo jeni të shpis, jeni të falimi, nështë në kohë këfar probleme. O, për që ta që në shpis, valoj laminat ho. E, për një se që ta shvjene dhe zanili. Ja, ja, zanili. Ja, përse për te atari. Jo, që ta shvjene platori dhe tringa. Gëm, pasha, zhoti mi. Që për ka me po tringë, gëm bëll. Ja, vë keshku me nuse, kejtë e srode. Ha? Kejtë e srode, sa keshku me nuse, për t'ka vë Të kuzhina.
A filzien këta, a këta presnalia, pse që është lutin? A pese që është lutin, ja, ja, a pese, aje, që që është mësu, aje lut musafiri, kjo gjuh kumë gjatë dhe me të muquhe. Por, zotin, arrim, se këta kërmi të ribuk si kam vrej, arrim, nga, nga, arrim, e të tishtimi vrej në gjash buka. Prima? Patka. Mati e ku marrë, këm harru së farë po, sa pare ka përtu. Ja, lash. Asali. A përda një qitë. Asali. Pasha zëtën, ja, këtë zihën me dy volë, va, loj s'kjena ja, ja. Ati qysh, veç, ana shtë me rishate, pikon me ne, ti e i zihën, va, qërë është ka pa. Te morën ka një, qështë të mërë dhe shtë pa. Ja, pa, shkim su nusën mirë, vëllë. Ja, pa, ja, a të pashe të antër, qështë, miri. Miri, a banë është të ka qinë kam i me veti. Po. Faze veleti kam shkje. Pa, pa, qëmi, pa, në dirë qëmë, qëmë. Pa, zëtë, dhe për i qëtë, pa, po, që gjithë mërë. Pa, që me lukë do kotë. Pa, kje shpisotër. Banesa. Banesa. Pa, kje ba... Pra, veshte përbishta. Që është dhe një shola mushe, ti pa mesa. Miri, nusja parë për herë të parë në shpe, në kënë shaj me dur të atë, urime u gëzëfshe, të prashe gëfshe. Ta shpishti makarona të shumë. Ma se dhe për dritë, së për rrëne. Ja, ja, për i që mërë, për i mërë, që. Ta makarona me drella. Po, i sati, po, me drella i bërire, e kjetë haletin, a me të dhonë se. Ja, kjo haletin është juve, se ti ka qaj shahë lakot. Po, na i haletin e ko ma shpeti kjo. Hajde, gru. Qysh bre snajten për drik? A, shkonsh? Po bre dhe edhe pak, edhe njën 15 minuta se disa dolen ata ishin bo. Jo, mërë mirë që shkun, qërë bateriat. Sofia i vjetë. Së është e mundë? Ja ka morë bateriat. Telediri gjusit. Jo, u qyqë. Qka me bo?